mirë se erdhat në Akademinë Përkujtimore Kushtuar Jetës dhe Veprës së Elefant Qazimit Komën e Orleshit. Kaluan 15 vite kur nga ne fizikisht u nda Elefant Qazimi. Një herit u bë 15 vite të lindjes së tij si heroi kombit e që sot e përgjithmonë do të jetojë në zemrat dhe mendjet tona. Lavdi. E nderuar dhe shumë respektuar familje dëshmorit Elefant Qazimit Komandant Orleshit. Të flasësh në emër të lutës është një përgjegjësi e madhe, në një të ngjashëm është edhe një plenari ku flet për mitet edhe bëmet e heronjve tanë, nga Imamdhe Gjergj Kasios Skënderbeu deri tek dëshmorët e fundit Kumanovës. Gjatë kohës sa ishte ushtar po pa më të ditë në Tirana, mirë po edhe në Vlorë në shtabin e përgjithshëm në Gjunjul, arrita të njohë një arkitekt të madh të lirisë, por arrita të njohë nga afër Komandant Orleshin, i cili me urtësinë e tij, me butësinë e tij, me gjuarësinë e tij, me aftësinë ushtarake që posedonte bënte për veti ushtarët, pra në jepte një kurajë, në jepte një forcë të vazhdojnë të qejë, e çka më presuara na mbrojnë, na mbjolli në mendjen se vetëm me luftë e fitojmë lirinë. Të nderuar të tanishëm, tani duhet të ndaj disa kujtime me ju disa çaste nga bisedat që kisha me komandantin. Ishte koha kur Joni ishte në prag të përfundimit, pra ishim në prag të marrëveshjes duke qëndruar në shtabin e përgjithshëm në Gjunjul, të cilën bisedë sipër me komandantin që na bën edhe neve me popullin tonë të ardhur mbi ato dy gjëra. Më tha për popullin do të vinë ditë të mira dhe se komuna Benosit do të ligjet nga shqiptarët, kuptohet nëse këta shkije të cilat i mbahen marrëveshjes, por besë nuk i zihet këtë rekord. Më tha se nuk po mundem në paramendu vetëm e dy me hynë në bëjënët pa uniformë, sepse komandanti shumë i lidhur në uniformën dhe me luftën. Të nderuar drejtues të skenës politike në atë kohë, në ushtarë dhe komandantët e dinim që vetëm të bashkuar mund të jarim që dhimin, andaj kur ne mundëm atëherë të jemi të bashkuar, edhe ju sot mund të jemi të bashkuar me një dhe qëllim, e qëllim është të jetë një login me shqiptarë. Të nderuar të tanishëm, të nderuar familje të dëshmore, veteran dhe i valet, të nderuar spektri politik Benosit, familje e komandant Orleshit, lavdi të shmurve të kombit, lavdi jetës dhe veprës komandant Orleshit. Ju falenderoj. Të nderuar familje Qazimi, të nderuar familjar të të shmurve, të nderuar zonja dhe zotëri të franishëm. Gjithë këto vjetë pas vrasjes tinzare, i kemi ende të freskët të kujtimet për Elefant Qazimi. Njeriu që ju dhuroj vendit të ti diçka të përkrahasueshme dhe të papërsërishme. Ai në mësoj se ekzistojnë disa vlera, pragu i shtëpisë, nderi familjar dhe digniteti kombëtar për të cilat ja vlen të japësh dhe jetën. Prandaj, komandant Orleshi, duke dhënë për ne jetën, vetë u bë i pavdekshëm, ndërsa ne në obligoj përjetësisht që të vazhdojmë rrugën e tij. Në pikëlimet e përditshme, shpesh mund të shtrohet pyetja, a ja vlen njeriu një sakrificë të tillë? Përgjigjen do ta gjejmë në një deklaratë të vitit 1775 të një patrioti amerikan, Patrick Henry, i cili në një fjalim të apasionuar, duke dashur të mobilizojë amerikanët në luftë kundër britanikëve, kishte thënë: "A është jeta kaq e dashur apo paqja aq e ëmbël sa të blihet edhe me çmimin e zinxhirëve dhe sllavërisë?" Ndalojeni atë, Zot i gjithfuqishëm. Unë, natyrisht, nuk e di se për çfarë mund të marrin të tjerë, por sa më përket mua, më jepni lirinë ose më jepni vdekjen. I udhëhequr nga këto principe të pastër të idealiste dhe për një të ardhmë më të sigurt, pa tirani edhe unë, pa diskriminim të bashkëbindasve të vetë, komandant Orleshi floi vetëm. Atë ky që jo vetëm që e bëri atë të pavdekshëm, por nga figura e tij i krijoi një legjendë e cila do të kujtohet me respekt në jetë të jetëve. Vendëruara familje Qazimi, në këto momente piklimi kur me malë kujtoni djallin, vllaun, bashkëshortin dhe baban, ju kujtoni dhëmbjen e madhe që keni psuar, por ju duhet të jeni mjekosisht edhe krenar, sepse kombit i dhuruat një atëdashës, një patriot dhe një fanar, drita të cilit do të shkëllgjej përjetësisht. I lutem që Zoti i Madhëshëm t'i bekoj dëshmorët e kombit, t'a bekoj komandant Orleshin. Ju falenderoj. E komendër me i kalzu, lije e me Ridvanin, zgudoj mu i mashtu se i kom pretë këtu, që që kom palë bisedër me ta. Kja lidhët, punën këta mësh, mere për në me. Unë e ma tëtsë, u tëtsë. Ridvan, ruju pak,
Mos e të përgjate se plumët bishin, mos e gati kumpa, njate bishin plumët, rrujo pash. Katër fëmi i ki, grujën e ki, unë ju plaku në sot i rruj mo. Shkami nuk ka pjes. Shka po thot? Të lut nga babo, që e ka e nëna vetër, shtu e fëmi e në kryat kejtë. Të lut nga babo. Kësi fjale, mos të rujt i kur me të ndijen e të kushin. Nuk i komu në 4.000. Papa tha, ketë nuk gina jam të vetë. Era pak pa shkurt pipi, era njëri pa ta thonë, thash, Ridhon, Kosova të një kejtë, të dojnë kejtë. Kej pari rëgohë e kjerë të kejtë, ki pas kontakt dhe dojnë, njohin. Vesh ku t'ka dojnë njohë, thashin, këtë e këmë thonë në nërësin e rëtë vetë në Lajkosë. Si mos njohë e tërnohti. Si mos njohë të dojnë. Si mos japin lejë për që si punë tutë. Kejtë pinë kjerëtë. Vesh i jote t'i ngrejë për vjetë. Këtu sa, babo më kive shumë mirë, sa shati të nosë më ka dhonë dhejën, këtë lejë unë e kom me lejë. E sa shpër hajtë kohë se nuk shme titi. Falem ndjerë që u vini, falem ndjerë që qërë që këto që po përgatiti, elektor nuk e kanë letë. Mirë bo që kanë bëgëlletë e kanë i bojnë elektor, të gjithë me lidhën se Puna si tjenë me vënët, vesh ka me pasën drejtësi e le ka me shkute fare. Dhe qazimi, Ridhvan qazimi ka të shkejtë, dhe familja qazimi kemi u ta. I jam shqiptar e Kosovar, Zot e krenar, Zot e bujar. Buri shqedu një kësaj toke, gjumë të arta, lami mote. Nbi këto gjumë ku shëndrit gucimi, nisi rrugën një van qazimi. Ushtojnë malet e dri dhe qeshi, po lufton komandant Leshi. Kur vra komandant Leshi, ka dhe dhlatë mërja dhe sheshi. Në flamur kurin lafdia, të rashkërën